Këto skica të hedhura aq bukur në tablo, duke në aq originale të punuara me pasion dhe dëshirë nga dora e mjeshtrit Jonus Selimi. Jonusi ka lindur në fshatin Gurës të rrethit të Krujës në 10 gusht të vitit 1951. Dëshirën dhe pasionin për pikturën, ai e shfaqi që në fëmijëri dhe kujton se këtë talent që do ta shoqëronte gjithë jetën e ka zbuluar një mësuesja e tij, kur pasi Jonusi kishte pikturuar aq bukur në moshën 6 vjeçare Naim Frashërin, një ndër figurat e njohura të kombit ton, dhe që atëherë prindrit e ndihmuan që ai të zhvillonte dhe të perfeksiononte më tej talentin e tij, duke ndihmuar të heste përpara nëpërmjet shkollimit. Arti tek un lindi në moshën 6 vjeçare kur un shkonja në shkollë dhe në moshën 6 vjeçare fillova të skicoj nga libri një portret të një hoxhe, mu dukte mua, por ai ishte Naim Frashëri. Kur më pa mësuesja e klasës parë, më tha: "Jonus, të lumtë dora, ky është Naim Frashëri." Atë portret jam përpjek ta ruaj dhe në studio dhe kam atje. Pastaj prindri duke parë pasionin tim për artin, ato më kanë ndetur afër shumë, babai, vëllezrit dhe motrat. Në vitin 1968, Jonus Selimi vazhdoi liceun artistik, kur në këtë kohë u shkëput për të kryer ushtrinë e për të rikthyer sërish shkollës deri në vitin 1974. Shkollën 8 vjeçare e kam mbaruar në Milot, në qytetin e Milotit, në vitin 1968. Pastaj, në vitin 1968, në vazhdim, kam filluar liceun artistik Jordan Misja në Tiran me pedagog Lazar Nikolën. Në shkollë, në vitin 1970, më marrin ushtar, duke më ndërprerë në klasën e 3. Pas ushtrisë kam kryer vitin 73-74 me pedagogun Janaç Paço, një ndër autorët e monumentit Skënderbeut në Kruj dhe Tiranë. Por skicat nuk janë i vetmi pasioni i tij. Kjo kompletohet me talentin e gdhëndjes së gurit, gjithashtu pozat me ngjyra janë një tjetër aftësi e Selimit. Ai ka punuar si mësues vizatimi në disa shkolla për t'ia përcjell talentin e tij një tjetër brezi. Ka hapur disa ekspozita me boceta piktura, foto e të tjerë, ku ka rrëmbyer disa çmime të para dhe të dyta. Në vitin 1990, ai është vendosur në qytetin e bukur të Durrësit, ku edhe aty ka vazhduar profesionin si mësues deri në vitin 2008. Pasioni im gjithmonë ka qenë arti, edhe pas shkollës mesme, dhe kam konkuruar afro 10 vite në Institutin e Artëve dhe 10 vite më kanë rrëzuar pedagoget duke e thënë se të mungon marksizmi, se ke notën jashtë kriterit. Por pasioni im mbetet gjithmonë gdhendja e gurit. Dhe kështu në Laç shkëputa një gur të madh, 12 ton, në atë gur unë kam gdhendur një monument për rinin, 3 metra 25 cm. Në vitin 1975 e kam filluar dhe e kam mbaruar në vitin 1985, 10 vjet kam gdhend në atë gurin. Shumë autoritetet atyre viteve që nga Komiteti Qendror e deri në bazë kanë ardhur duke parë punën time. Një ndër ata ka qenë edhe Anastas Kondo. Anastas Kondo ishte dhe zëvendës ministri i arsimit dhe shkrimtar. Thonë tekstu një citat: "Jonus, ruaj këto punime se do të jetë një ditë thesar për kombin." Nuk i ka bërë shkolla njerëzit artist, por i ka bërë puna. Në studion e ti gjenden të renditura bocetet ndryshme, u midis tyre janë prindrit e ti, edhe shumë figura të njohura të fushave të ndryshme në vendin ton, si që është Ismail Kadare, Dritoro Agoli, Lazar Nikola, Dimitraq Goga, basketbolisti më i vjetër i Durrësit, Janaç Paço, profesori i ti e të tjerë. Unë kam më shumë, kam bocete që kam bredhur, kam shetitur në të gjithë Shqiprin, që nga jugu deri në veri, deri tek Fatime Sokoli. Këto bocete ja, e kanë numrin 1200 bocete, por janë vjedhur shumë për i këtyrë dhe kanë ngel 750 në studio. Janë në studio 750 bocete. Punën e kam filluar në vitin 1975 në shkollën Gjin Pietri në Laç. Kam hapur
disa ekspozita në qytet Laçit dhe në Kruj kam hapur, kam pasur dhe çmime të dyta, edhe çmime të para. Kam punuar një qezëm në Kruj që është atje në muze, që ja kam kushtuar në Muzeun e Skënderbeut. Kam punuar dhe Gjin Pietri në Laç, një ndër patriotet të gdhendur në gur. Por fantazia e tij shkon edhe më tej, ku tregon një tjetër punim mjaft të veçantë, ku ka përshkruar ngjarjen e gërdecit me një dorë nën flak e zgjatur që simbolizon kërkesën për t'u ndihmuar. Sot, Jonusi nuk ka një punë, por gjithsesi duart e tij nuk mund të rrinë kot, sepse është shpirti krijues me plot talent, që është hyrë atë të dalë në bregun e detit të Durrësit, me tablo dhe bojra e të skicoj bukur qytetar që ndalojnë hapin për para ti, kur shohin punimet, të cilat i nxisin ata që të dëshirojnë një portret të tyrin nga duart e arta të Jonusit. Pas largimit nga shkpuna, mua më ka frymzuar shumë një skulptor Piro Magje, i cili më tha, Jonus, ti e ke dorën, tha, flori, prandaj dil tek Volga, edhe sikur mos të fitosh asgjë, mjafton të marrish ajrin e detit dhe ti përsëri do të jesh i lumtur. Me ato skicat tuja, tha ti, tha, do të nxjerrësh diçka, prandaj dile puno. Shoku Piro Magje, do më thënë, zoti Liria, më ka ndihmuar shumë, më ka frymzuar dhe unë aktualisht jam këtu. Si Piro Magje kam edhe Fatos Matin, piktor, i cili gjithmonë më ka ndejtur afër dhe më flet Fatosi, nuzi thot puno, puno sa të mundesh me ato skicën, me atë dorën të atët fort, me karbon, thot, se do të nxjerrë diçka. Kjo për mua është vërtet një pasion në rallë të parë, por këtu dhe kam fituar diçka, se nxjerr disa shpenzime të ditës. Është deti i kaltër dhe ajri i pastër, ato që plotësojnë fantazinë e Jonus Selimit, për të shprehur sërish talentin, por jo vetëm. Ai thotë se fiton mjaftueshëm për të ndihmuar dhe familjen e tij, duke u vetë punësuar. Ai është i martuar dhe ka dy djem. Jam martuar në vitin 1983 dhe kam dy djem. Njeri është 25 vjeç dhe tjetri 20 vjeç. Që të dy, do më thanë, njeri punon, tjetri, edhe ai ka mbaruar një shkollë dhe së shpejti inshalla mund se stëmbohet në i punë. Gruaja ime ka qenë shitse dikur, po tani aktualisht është edhe pak e smur nga diabeti dhe rrinë në shtëpi. Merret me problemet e shtëpisë. Ne ndihmoj vazhdimisht me shumë gjëra sa kam mundësi si artist, edhe me punë shtëpie përpiqem, edhe ti jap atë kontributin tim. Por një dëshirë tepër e madhe e këtij duararti është hapja e një ekspozite, të cilën mendon që ta realizoj këtë ditë me bocete, skica dhe 180 foto me ngjyra. Ai shpreson se ndoshta ndonjë biznesmen do ta ndihmojë në realizimin e dëshirës së tij.